Të ndashur miq, sot do të kujtojmë një tjetër profet të Zotit, Idrisin a.s. A ishte I dërguar I Zotit dhe ndër profetet e parë midis nipërve apo stërnipërve të Ademit a.s. Emri I bukur I ti, Idris, përputhej edhe me karakterin e ti, sepse ai merrej shumë me studimin e urdhëresave hyjnore që Zoti kishte dërguar deri atëherë pasardhësve të Ademit a.s. Profetët përveç se janë mësuesit shpirtëror të njerëzimit, njëkohësisht janë edhe mësuesit dhe shembujt konkret e shumë profesioneve të ndryshme në jetë. Ndërkohë që Ademi a.s. për arsye se sapo fillonte jetesa në tokë, merrej me bujqësi dhe blegtori, I pari pasardhës I tij që është angazhuar me disa profesione të ndryshme njëkohësisht, si rjedhoi edhe risi, ishte Idrisi a.s. Ai njihet si babai I dijeve. Ai ishte I pari që përdori lapsin dhe shkrimin si mënyrë komunikimi. Ai ishte I pari që studioi lëvizjet e yjeve, pra astronomi. I pari që zbuti kalin për të përdorur në shërbim të njerëzimit dhe që shpiku harkun dhe shigjetën. Njëkohësisht ishte I pari që organizoi një grup ushtarak mbrojtës dhe si rjedhoi dhe përplasjen e parë fizike në grup. Njerëzit deri atëherë visheshin me lëkura kafshësh, por Idrisi a.s. ishte I pari që bëri bezën, robën, prandaj edhe njihet si robaqepsi I pari njerëzimit. Pra ai ishte I pari I shumë gjërave, që me kalimin e kohës njerëzimi I ka përvetësuar dhe I ka zhvilluar. Me risit e shumta dhe të dobishme që I mësoi ai njerëzimit, me lejen e Zotit merr sevapin për çdo njerëz që e ndjek dhe e përfiton atë, ashtu siç thot dhe profeti ynë I dashur, Ku shpik diçka të mirë, ai do të ketë sevapin e tij dhe sevapin e atyre që e veprojnë atë pas tij deri në ditën e Kiametit. Ai ishte një profet shumë I drejtë dhe i durueshëm me popullin e tij, edhe pse fisi I kabilit e kishte munduar shumë atë. Allahu na përshkruan kështu në Kur'anin famullar. Përkujtoju në libër dhe Idrisin. Ai ishte shumë I drejtë dhe pejgamber. Ne ngritëm atë në një vend të lartë. Në një ajet tjetër thot, përkujto dhe Ismailin, Idrisin dhe Dhulkifin, që të gjithë ishin të durueshëm. Ata I përfshim në mëshirën tonë, sepse vërtet ishin prej të mirëve. Vlla dhe motër e nderuar, ky ishte profeti Idris, profeti I risive të dobishme për njerëzimin. Zoti na bëf prej atyre që bëhemi shkak për veprat të dobishme për pasardhësit dhe njerëzit që na rrethojnë.